Pas një takimi me dyer të mbyllura me drejtuesit e ansamblit kombëtar të këngëve dhe valeve Shota e më pas edhe me antarët e këtij ansambli, ministri i Kulturës Kujtim Gashi u informua për së afërmi me gjendjen e këtij institucioni. Drejtori i rizgjedhur i ansamblit Shota, Shefqet Gjocaj, i prezantoi ministrit të Kulturës ekspozitën e përhershme që është hapur në këtë institucion, hapësirën e planifikuar për arkiv të ansamblit Shota, sallën e instrumentistëve, si dhe sallën e provave të valtarëve e cila veç se ka filluar renovimin. Ministri i Kulturës Kujtim Gashi me këtë rast përsëriti premtimet e vitit të kaluar duke u premtuar sërish rritje të buxhetit si dhe formim të shpejt të arkivit të ansamblit. Po jam shumë i bindur që ansambli Shota gjatë viteve të kaluara ka qenë anashkaluar në këtë drejtim, nuk ka pasur investitje të duhur financiare ose një rritje të vazhdueshme për shkak edhe të punës dhe rezultatet e suksesit të madh që kanë pasur. Dhe sot edhe në takim, edhe në bashkëbisedim, ja kom të lajmë se do të kenë bugjetin në rritje për vitin 2019, varsisht edhe nga programit të cënë do të apraqesin në këshillë dhe pas të këshillë të nejnë ministri. Po ashtu, ne jemi dakordu edhe në takimet para prake që ky institucion ka nevoj për arkivën e vetë, për shkak të ruajtjes edhe të materialeve të shumë të rëndësishme, dhe sot jemi për ta konfirmuar që këtë projekt do të inicojmë si procedurë, mënyrë që Shota ta ketë edhe hapësirën e arkivës. Po ashtu, ky ansambël, ky institucion i rëndësishëm kulturor ka nevojë edhe për instrumente, sepse një pjesë e tyre janë shumë të vjetra, të amortizuara, dhe besoj që bashkërisht do të gjejmë zgjidhje, mundësi edhe buxhetore që ky institucion të pajiset me instrumente të reja, të duara sipas kërkesave dhe specifikave që na i sjellën në ministri. E drejtori i ansamblit kombëtar të këngëve dhe valeve Shota, Shefqet Gjocaj, të cilit tashmë zyrtarisht i është besuar mandati i dytë i drejtimit të këtij institucioni, u shpreh optimist për realizimin e projekteve të premtuara nga ministri Gashi. Të falenderoj ministrin për gatishmërinë e tij, edhe ka ardhur në një kohë të jashtëzakonisht rëndësishme për ne. Unë i thash para ministrit në takim se po ta kishim zgjedh kohën, nuk kishim gjetë kohë më të mirë, më të pashtatshme më ardhur, për arsye se ne tash i kemi ato sforcimet tona për vazhdimin e punës edhe për fillimin e sezonit shumë intenziv artistik që na pret prej shtatorit. Përndryshe, ansambli i këngëve dhe valeve Shota do të rikthehet në shtatorën, nga kur do të filloj përgatitjet për koreografinë e re e cila do të jepet premier gjatë këti viti.